nënë për herë të tretë Arbana Osmani. Moderatorja ka sjellë në jetë vajzën e saj të cilën e ka quajtur Zoi. Lajmin e ka bërë me dije vet Osmani duke ndarë foton e parë me vajzën e sapo lindur nga materniteti i ri. Ëndrat bën realitet. Bekimi i tretë i jetës sime sot në mbushi plot jetë. Mirë se vjen Zoi. Unë, baba ytë dhe vëllezërit e tu, që tani po çmendemi pas vajzës që aq shumë e kemi ndërruar, ka shkruar moderatorja. Ky është fëmia i dytë i Arbanës me partnerin e saj Eduardin. Në vitin 2020, shifti mirëpritën në jetën e tyre, edhe djalin të quajtur Diell. Ndërkohë, ajo është nën e një tjetër djali, Jonit, nga martesa e saj e parë. Aktualisht, moderatorja është larg ekranit. Për 4 muaj, ajo prezantoi Big Brother VIP që u rikthye në ekran pas 4 vitash mungesë. Në fund të formatit, Arbana zbuloi se ishte shtatzën për herë të tretë. Sa i përket planeve për rikthim në ekran, Arbana ka deklaruar se nuk do të sjell asnjë projekt gjatë kësaj periudhe, deri në dhjetor të 2022-shit, kur do të rikthehet me Big Brother VIP me edicionin e dytë.